Shpejtësia mesatare e internetit nga Telekom Macedoni është 13.5 MB në sekund, ndërsa në rjetin e One VIP 8.8 MB në sekund, tregojnë matjet më të reja të cilësisë së shërbimeve elektronike të komunikimit që i bëri Agjencia për Komunikime Elektronike. Sipas të dhënave që sot i publikoi Agjencia për Komunikime Elektronike, shpejtësia e internetit në telefonat celular në marrjen e ndonjë faili me shpejtësi prej 5 MB nga rjeti i Telekom Macedonisë është 15.919 MB në sekund, ndërsa dërgesa e një faili të tillë është 12.061 MB në sekund. Shpejtësia për marrjen e failit në rjetin VIP është 21.339 MB, ndërsa e dërgimit të failit është 14.181 MB, ndërsa në rjetin One shpejtësia e dërgimit është 7.296 MB, ndërsa e dërgimit është 1.910 MB. Lidhur me shpejtësinë e thirrjes nga telefoni celular, One ka numër më të vogël të thirrjeve të pasuksesshme, respektivisht 0.28%, tek VIP 0.49%, ndërsa tek Telekom Macedoni 0.67%. Më së paku ndërprerje të rritjeve ka në rjetin One ose 0.32%, pastaj vjen Telekom Macedoni me 0.9% dhe VIP me 1.14%. Lidhur me shërbimet fikse, Agjencia për Komunikime Elektronike ende nuk ka vendosur sistem të integruar për matjen me pajisje të veta, por grumbullon të dhënat e operatorve në Maqedoni. Lidhur me internetin fikse, sipas të dhënave të marra nga ana e operatorve, pjesa më e madhe e shfrytëzuesve përdorin internet përmes 8 ose 20 MB në sekond. Nga Agjencia për Komunikime Elektronike theksojnë se në zonat kufitare dhe roamingut të padëshiruar ka përpunuar rregullore ku janë të regjistruar se operatorët kanë për obligim të ndërmarrin të gjitha aktivitetet për të mbrojtur përdoruesit nga roamingu i padëshiruar.